Përshëndetje të gjithëve. Jam Burimi, një katetar kinez që freshit. Që prej 1 qeshori në Shqipëri nuk krijohet më përdorimi i qeseve plastike. Ndarimi i qeseve plastike ndoshta çon në parehati gjatë jetës së së përditshme. Shumë vende të botës kanë zbatuar masa të ngjashme për kontrollin e produkteve plastike. Për shembull, në vendin tim, Kin, ndarimi i qeseve plastike faras ka filluar që prej së njëjtës ditë, 1 qeshorit, mbor të vitit 2008. Konsumatorët duhet të paguajnë për qese plastike ku brejnë në supermarket ose qendra tregtare. Kjo nxit ata të marrin me veta çanta, kartoni ose bërhure. Ndërsa pas vitit 2021, ky ndarim u bë më i rrethë. Nëse keni rastin të vizitoni Kinën dhe brini një bubble tea, do të shikni se bipat plastike janë zëvendësuar me bipa vetre. Një ndër arsyet për masat të tjera është mbrojtja e detit. Kemi dëgjuar shumë lajme që janë zbruar qese plastike në trupin e peshqve të mbreshkave dhe kafshëve të tjera tetare. Det qeshori shënon ditën botërore të oqeaneve. Sipas një raporti nga programi i mjedisit i OKB-s, vlerësohet se deri tani ka arrit 75 milion deri në 199 milion tonë mbetje plastike në det, duke zënë 85% të peshës së mbetjes tetare. Nëse nuk marrin masat e duhura, deri në vitin 2040, numri i mbetjeve në ekosistemin jugor mund të trefishohet. Sipas një raporti, në vitin 2050, pesha e mbetjeve plastike në det do të tejkërojë peshën e përgjithshme të peshqve. Ajo që duhet na tërheq më shumë vëmendje është që mikroplastikat mund të futen në trupin tonë përmes ekosistemit, duke na dëmtuar jetën. Shqipëria shtrihet dhe buzeteteve atriatik dhe jo. Pajsajet e bukra prektetare të heqin ju vetëm shqiptarët, bur edhe shumë të huaj si unë. Bër të mbrojtur të tingru, mund të filojmë nga një qese e vogë. Mbrojtja e deteve ashtë të bukra, është të përgjithësia e të gjithë në njerësve. Pavarësisht ku ndodhemi. Presidenti kines ka theksuar disa herë rëndësi e mbrojtjes së detit. Ai ka përmendur se ne duhet të kujdesemi për oqeanin ashtu si për jetën, duke ndërtuar një bashkësi me fate të përbashkëta të oqeanit. Mundësem se mbrojtja e detit është mbrojtja e vetvetes, besoj se çdo njeri prej nesh që kontribuon për mbrojtjen e mjedisit është një hero. Dhe gjithë mund të jenë duke pyetur veten se si duhet të veprojnë tani dhe me çfarë mund të zëvendësojnë qeset plastike. Çfarë sugjerimesh keni ju? Lini këshillat tuaja te komentet. Jam Burimi, ju falenderoj për minutat që ndant me mua dhe shihemi herën tjetër.